Vrasja e shtatzënës Hami Demagashi nga bashkëshorti i saj para klinikës e ginekologjisë ka aktivizuar të gjitha institucionet e vendit. Dorheqje e shkarkime të atyre që nuk e kanë kryer punën e tyre ka paralajmëruar kryeministri Albin Kurti, sipas të cilit tani më kanë filluar hetimet. Grupi ndërministror ka shtruar disa kërkesa që unë i kam aprovuar dhe tash do të bëhen inspektimet i gjithë zinxhiri institucional i papërgjegjësisë duhet të dorëhiqet ose të hiqet. Të njëjtën gjë e ka paralajmëruar edhe ministri i drejtësisë Albulena Haxhiu, e cila ka thënë se ministria që ajo drejton i ka kryer të gjitha kompetencat e saj në këtë rast. Ministria e drejtësisë me kompetencë të plot i ka kryer gjitha përgjegjësitë që ka. Mirë po, dështimi është te sistemi i drejtësisë, sepse siç e thash edhe dje, personi në korrekt të këtij viti, kriminali në korrekt të këtij viti është raportuar për dhunë familje. Prokurori e ka liruar në procedurë të rregullt. Edhe për kundër këtyre veprimeve nuk ka asnjë shkarkim nga prokuroria, asnjë dorëheqje nga prokuroria, dhe jo vetëm për këtë rast, për asnjë rast që ka ndodhur deri më tani. Për vrasjen e 35 vjeçares nga inspektorati i policisë kanë konfirmuar se tani më kanë filluar hetimet ndaj zyrtarëve policor. Duke ju referuar kërkesës suaj, ju konfirmojmë se inspektorati policor i Kosovës, sipas detyrës zyrtare, ka filluar një hetim paraprak dhe ka autorizuar një grup hetimor të veçantë të zyrtarve nga dy departamentet operative të IPK-s, të cilët janë angazhuar në grumbullimin e të dhënave, lidhur me veprimet apo mos veprimet e zyrtarve policor në trajtimin e rasteve që lidhen me incidentin në fjalë. Hetime po bëhen edhe në klinikën e ginekologjisë në të cilën ishte e shtrirë tashmë e ndjera që po priste të linte foshnjën e saj, kanë bërë të ditur nga Ministria e Shëndetësisë. Inspektorati Shëndetësor, me të marrë informatën, ka nisur kryerjen e të gjitha veprimeve në kuadër të kompetencave për këtë rast. Janë duke u kryer edhe inspektime në klinikën e ginekologjisë. Pas përfundimit të inspektimit lidhur me këtë rast, pas grumbullimit të fakteve dhe analizimit të tyre, do të përpilohet raporti nga Inspektorati Shëndetësor. RTK ka provuar të marrë një përgjigje edhe nga Ministria e Punës për hetimet në qendra për punë sociale në Këshillin Gjyqësor dhe atë Prokurorial të Kosovës, por që nuk janë përgjigjur.